Puna e ti artistike njihet për hulumtimet që kanë të bëjnë me artin, duke u nisur nga ato që kanë të bëjnë me realitetet sociale, ekonomike e politike, realitete këto të cilat lidhen me kompleksitetet të ndryshme të shoqërisë moderne. Për shembull në fenomenet e turizmit apo mbi legalitetin e detyruar, që shpeshherë e lidh me migrimin e shqiptarëve, nëpërmes zhanreve të ndryshme artistike, si skulptura, vizatimet, instalacione, madje edhe fotografi. Kjo është shtëpia në Pej, në të cilën Sisley Gjafa, deri në moshën 7 vjeqe, së bashku me familjen e ti, jetua në të. Më pas, familja ti vjen në Prishtinë. Të 20-tat ai shkon drejt Italisë, ku jetoi 12 vjet. Tani artisti i mirënjohur Sisley Gjafa jeton në New York. Sisley, keni emër shumë interesant. Në trego pak, kush ta vendoj këtë emër për nga Sisley? Është prej babit. Mas po të e ka dosh me më qutë uj. Po gjyshja i ka thonë ti që së mundesh me qutë uj djallin. Se nëse li kush li po e djallin që të mund ka më të këthy. Babin ka dosh në familje dhe me që njëmen posaqëm. Besoj që e ka, pasi vetë dhe shpiktor është në fushën e artit, e ka më ambijem në Alfred Sisley, që është një një impresionist, anglez dhe frances, dhe ambijem e ti në më ka qitë musijama Sisley, që rrjedhë prej fushës të artit. është shtirë me thonë ku më ka pëlqyë arti, përshak se unë gjithmonë kom qenë në fushën arti, gjithmonë një mritë në fushën arti, gjithmonë kam hasë për
gjyra lecka për shkak se të bavim piktur. Po kam ka përfundim që arti është një sfid në të nuk ka vetëm kualitet talentit ose aspektit teknik. Po është edhe matematika, është fizika, është shkenca tjera më nëndër. Kështu që që e kombinimi shumë sene tjera edhe me qatë zbulim bukuris, që të bukur. Po me njëhojnë tjetër, po ma përfundim me kuptu dinamikën e artit, pra fuqinë e artit, kur ka që si form e rezistencës, si rezistencë estetike. Prej kur ka qenë demonstratët e para të të njithën, kam qenë 11 vjetë, që ku më kuptu edhe, ku fillu me kuptu edhe fuqinë individuale në fushën kreative, si në atë aspektin narrativ, filmit ose të shkrimit. Kështu që qatë fuqit individuale për më rivelu kompleksitetin që të mija njerëzve duke kërku në dëshirë për ndrim. E tash ku ndodhet qaj prezencë individuale në shoqëri, që është i dallushëm, e pse që arti ato e bën të dallushëm. Vetëm në përmjet artit ka mundësi me rivelu qatë kualitet, për qatë formë të rezistencë. Tash ne prapë rezistojmë kushtet tjera, se është egzistenciale, po sigurisht e praktikoj prapë. Sislena, të rego pak për fëmjërin pikat shkurta. Dim se me prearde jenë nga Peja, prej Pejës është për ngur Prishtinë, prej Prishtinës, e kilonat e Prishtinë në Kosovën, për të fluturu në vendet ndryshmet botës. Mm. Të rego shku pikat shkurta pak për gjitha ata që nuk e din fëmjërin të ndë. Për mu, në gjithë mund, për njëre jemi fëmi, alo, ndojnë me qenë fëmi. Picasso ka thonë 4 vjetë kam hullumtu dhe kam punu për me pikturu si Velázquez. Velázquez, pikturi madhë spanyol. Ndërsa ta njetën jëmë duke punu për mu shëndru fëmi prapë. Qaj ingenuiteti, kualiteti i qasaj lirije si fëmi që ka, ato është një luksuzitet për me mendu, që unë besoj që prapë një luftojmë për me shëndru pa fëmi, kështu që unë gjithmonë mundona me qenë fëmi edhe në momentin kur me dënë që jam i rritur, po me qatë ingenuitet, është si një farë reforme, një farë përvoje e gjithmashëm, gjithanshëm, nuk orë vetëm si një pjesë memorisë time, po është edhe prezencë, edhe si është të përtarmen. Kështu që s'moj me definu fëminin tam si diqka, që vetëm kom qenë atje punë që të aspektet e feminisi kom përdor edhe që atë kualitet të feminisi kom përdor edhe kur kom jetu jashtë dhe ku jetu jashtë dhe kur këthena prapsat në fej. Pra është një pjesë edhe prezencës. Fillu në Akademinë e Arteve të Firenzës, në Itali, edhe kom përfundu në Itali në Firenzë. Kom diplomu në pikturë, po zdi me pikturu. Për mu më është të më rëndësi përvoja, që ka qenë më rëndësi mande edhe qaj aspekti përvojës, literatura, po se qërështë italiana dhe literatura përgjithësi për marë në akses. Kështu që shkullimi, po për mu shkolla e vërtet, fakultetet është e vërtet është jetë e përditshme. E jetë e përditshme është shumë e rëndësishme se sa qëfarë do forme të fakultetit, se gjdo fakultetit ka mundësine vetë ose ka aftësine vetë ose ka mundësit e vita, por realiteti është më i fortë. Është më real, si sa që e realitet, si sa që vardo forme, nësë saj përket përmendimin të e universiteti më që si jep binartë,
ndërsa tren një ti. E varsir që ai tren që tu mbi në orë, si do me kalu, a do me shku në mjë lokale, a do me shku superstar, a do me shku diqka shumë shpejt, pro që ai tren që ai lokomotiv, e qësej pasurije, qësej aftësije, qësej përvoje, varët këtë piti, për aspektit karakterial. E përmendimi të jam, fakulteti më e rëndësishme është jetë e për të qëve. Prej Kosova, shetit e botën. Sa ka ndryshu kreativitet të jetë duke ndryhu prej vendit në vend? O nuk jam i vedishëm, se nuk me ndoj shumë, se nëse kësha me ndu, atër e sigurisht, s'kësha bo kur që heqë. Shkak se arti nuk është aspekt racional, si akt, është akt irracional. Racionaliteti përgjit me racionalitet, dërse vetëm irracionaliteti shtynë, kufit, gjdo forme estetike, për që nuk kemi vendishëm. Shemë, unë inspirona për i te e sëtë, ose inspirona për i kësaj natyre, inspirona për bërlogit, inspirona për loqit, inspirona për rrugve, unë inspirona për i kompleksitetin në shoqëri, për i vështërsive ekonomike, politike, sociale, unë inspirona për nuk kemi vendishëm. Për më është inspirimi dhe që është të pavendishëm në cilë vjenë edhe në njërë magjike e transformonë që atë përvojtë edhe që shëndrojtë një farë aspekti formal ose në pikturë ose në skulpturë. Nuk kom preferencë se përket ngjyrave përshkak se një më dhe pak daltonis nuk i dëlloj ngjyrat. Po me në përbol ngjyrave unë kom dëshime që një verber përshkak se nuk është pytja ngjyrave po është pytja intensitetit ngjyrave si i ndin ato në përmjet ngjyrave aftësi, ngjyrave për ngjyra si ngjyra. Po, që ka është më rëndësi, është aspekti fizik, që sa i përvojë ndaj natyrës në gjyrave, ose natyrës të fenomeneve cilët ti trajton, ose ti ki dëshin mi trajtu. Nuk kam një evolucion linear që mund është me definu evolucionin, por të qka shumë unpredictable, shumë është i pa imaginushëm. Mas për të une, kër isha punët për para që i kombo, nuk mende që i kombo une, se dikush tjetër i ka bo, se nuk më takojnë mu, se në takojnë njërzimit. Unë e kom përfundu ma të punë, nuk këthena kur në basë. Se për mu sfida më e madhe është sfida me kohën. Edhe duke shë që me sfidu vetë vetën me kohën edhe me kriju një kohë time. Pra veprat e mija me kriju një kohë time. Ajo është sfidë që doa që do individi që është kreativ në qëfar do fushë. Po jo një kohë lokale interesante, folklorike, po një kohë cilët sigurisht një gjuhë, cilët është edhe universale, cilët njerëzit ku të që mbohët mundet me të kuptu si një gjuhë, që të qka të ishte një ngacmonë, si stimulon. E besoj që gjuhë e artit e ka qatë aftësi, qatë kapacitet, që i kalonëm edhe kufit, edhe nuk rinë mes katërmacëve, që qymë në katërmacë pjaca ose qendra katërmacëve, për fakt e shumë më tutje, të që është svitë. Ne jemi si roje, roje të shoqënisë, roje që po qëfar do shoqëni, po parasysh, ku dhe që jetonë, por nimi rojët shoqnisit cilët unë e besoj një farë rojët shoqnisit që jetë gjithë më njemi vigilant, jemi si një farë antena, po ne nuk flem kur, se unë e besoj që artistis du të flet 24 orë, gjithë më në është në punë, po më për asyqë që njeve në shëmë njërë fizike që gjithë po bojmë, po ku ka gjithë më në është në levizje, ideja gjithë më në është në levizje, kështë që është diqka nuk kam atë procedurën kohore kur të kështë fillon edhe kur më baron. Unë i di vetëm një sen që kur të mbaron, unë i iki largona, së është mua imja, kër e përfundoj. Po e përfundoj atë moment, shkak se edhe lo hapsir që dhe përvojat e momentet e tjera në qatë periud kore, kur hullumtoj me një pik, me një qka, e lo për me kontradiktu vetë vetën, ose falqprej me mbyt veprën prap, që shtojnë me therë me thikë, po prap me mbyt qatë veprën, po prap me një gjallë dhe qka tjetër. Po dhe jetë moment kur e përfundon. Dhe atë moment kur përfundon, atë moment kur ti ndonë përvojnë tënde me audience, me njerësit cilët vinë për me ndonë i përvojnë me veprët e tuja. E atë moment ajo përfundon. Shkak se arti është një akt demokratik i ndjenjave.
Se ne vim para një veprës, me pa paragjykime po vim me një ndjenjë që të pëlqen me arsye, se të pëlqen me një arsye, ose rin indiferent. Edhe qaj akt është diçka që kur zguzon me takit në pu, është akt i shenjt. Dhe qaj veprim me ste, ti si konsumon artin, rësi spektator, edhe vepra artit është diçka shumë magjike. Pre atë ju metë, ma dhe ti e merë atë përvoj edhe dërgon një me një përvoj tjetër, me një dimension e tjera. E që a form që e akt, që si një akt demokratik është shumë i rëndësishëm të që e proces. A ka ndodhë, si s'le me njësë me një projekt, një arë dhe idea, po mos me ditë me përfundu? Po, ka raste kur kryohet diçka një moment caktum, në kote caktume, edhe atë moment përfundon që atë moment, kur lindë dhe përfundon totalisht. Po unë nuk jam një romantik, patetik ndaj posedimit një veprës, ose posedimit një idejës, po lejoj koha që ta definon atë. Pra ndjenja ndronjë gjdo sekundë, edhe unë jam i gatshëm që gjdo sekundë të kontritot, kontradiktoj vetë vetën me anë të veprës. E di që sëtë nëse shë një vepër, nesër ndrojnë mujë me ndru dhe mendjen, që se veprës. Kështë që është më rëndësi që qaj aspekti levizjes të mendimit edhe kritikës, autokritikës, orë gjithmonë në levizje. Pa e është të tim solitar. Cisli, qka po me ndonë, në cilin vend, në cilin qytet botës, puna jo të vlerësot më shumë të? Adisi, nuk e kisha mujtë me definu ashtë të ku vlerësot më shumë të. Vedia ose përvoja e individet që e konsumojnë artin apo kuptan, është një vedie ku edhe im në Kosovë, ose në Itali, ose në Amerikë, gjithka mundu ndërsu njëjtë. Se sot me zhvillimin e informacioneve, pra informata dhe me zhvillimin e kohës, ku sot mundu me ndi që apo ndohë sot në botë, brenda një sekundë që ndohë, shë që për mu nuk i mendojnë në atë ashtu se ku mas shumë t'i ndajnë, ose ku mas shumë t'i perceptojnë, se arti është gjuhë universale, nuk është i një shtetit, ose një kombit, ose vlerët e mija, tradicionet, traditet e mija, jonë diçka që jonë shumë levizje, se nuk ka kuqës statikës, diçka është levizje, edhe duke i posedu qatë aspekt, edhe të shenjë që shumë në vendin ku këm linë, atër dhe aty ku jetoj, sot në Brooklyn e njëse ku dhe tjetoj në Bruxelles, ose ku dhe shkoj në Brazil dhe jetë dhe zhënjere, për mu është gjithka është njëjtë. Ajo sigur është pytje për njerës cilët e ndajnë përvojat me artin tim. Planës time, unë nuk kam dëshirë me thonë ato përshka kësë është diqka nuk është edhe korekte. Në Kosovë, kom pasë qëthmonë, kemi pasë do angazhime me artistat të ri, po nësë kom pasë kur ekspozitë personale se në Kosovë. Edhe nuk kam bo asgjë se për këtë aspektit ekspozitiv, po ndërsa se për këtë aspektit angazhimit tim me studentave, 2000-ën, 2001-ën, 2003-ën edhe 2004-ën kemi bo dhe angazhime me studentat akademisa dhe me studentat me artistat ri dhe me do kolegë. Po se për këtë prezentimit tim personal jo. Ka shumë arsye, po nuk po do minin detale. Së fundi e po pjesë e enciklopedisë artit më botë, ku shumë emrat njoftur, botënor, artistat njoftur, jënë pjesë e saj. Ta është pjesë e saj edhe ti. Qysh e ndje, kur ke ndëgju që e pjesë e kësaj enciklopedie? Ajo, adisi, unë nuk mendoj me të vërtit për ato sende, se nëse filloj me mendu, nuk ka, mas parti nuk më intereson, dhe dytën të sendë që moj Akile Bonitolive pëse më ka shtinë të atë enciklopedin e fjallë që dhe të All the World me artisat të majsi Bruce Nauman, Andy Warhol me... Po, unë nuk mendoj atë sendë, përshka këse për mu qdo ditë është sfidë në qdo në formë aspekte, se të kështë që është tonë kohë, non-stop. Për mu që ka është më rëndësi, nuk është aspekti kualitativ veprave cilë dikush besojnë që unë i takoj që se enciklopedijë, se që ti fenomeni, po për mu që është më nëci, është sfida me vetë vetën, është sfida me kohën. Qa kam dëshirë, mëne,
Pas artit, unë nuk kam ku farë fantazie tjetër, imagino tjetër. E vërtet është që kur dhim pej, ose kam dëshirë me kalu kohën me shokët e mi, të dashur, shumë të dashur, si Fehimin, Fatosin, Zinin, Isën e shumë tjerë, Besimin, po ata shokë nuk jonë në fushën e artit, po jonë në fushën kreative. Kredi që ka tjetër mënyrë kreative që unë mësoj për të me. Kështë që unë jam këtu edhe vi me vjedhë. Me vjedhë ideja për që të me që bënë kredi që ka jashtë artit. Që thashe dhe njerë, arti është hajni, e unë jam këtu jam si hajnë. Edhe profesionit të është hajnia. Pro hajnë. Posso dire che ho fatto un bellissimo lavoro che si chiama Parallel Paradox, è un lavoro che tratta temi della trasformazione sociale, politico, economico, di sicuro è stato un lavoro che tratta temi di trasformazione. Po transformimin social, economic, politik. Po normal se ci sia c'aviam pre nelti, diçka vërtet reale. Kom dosht, kom bu dy vepra, një vepër është me një berber që kom hip në bidut, i cilët a i pranoj ke mështërit për me i prej flokt, edhe ndërku e kom bu një tabut në bulu me këto letrat e loteris, kësi loteris nacionale, komptare. E sa i përket ati veprës paralel paradox, ka qenë ma vepër me që është trajton temën e transformimit. Për shkak se kur do njëri mu qëtë dhe më konë ma i bukur, edhe dëshira për më qenë ma i bukur, ose shëqnija me qenë ma i bukur, më transformu, ra duke të andru fizionomin, pa dhe një farë formën dhe të iluzionit, para një pasqyres që rrën, mbi pëmë, me zëgjë, dhe një farë formën utopike. Kështë që është vepër që sigurisht trajton shumë tema, po është që është një, që shtojnë të anglesë, të amerikanë thonë, I had fun. Edhe kështë që unë e kom bu një pytje, po sigurisht e kom fështirë me spjegu pak, përshka këse ajo në fundër veç një berber në dudë. Ka qenë shumë i repritu, edhe sot, po për mu kur me rëndësi që svit që flofolin edhe për para, me hapsiren e svit që me kryri qka magjike në qatë periud kohore, kështë që një më shumë i knoqëm. Për artist që mu më kanë inspiru, po të regoj, unë e thëmë nëna ime, po është fakt që është arti cilët qaj kreativitet nuk ka nevoj absolut kërë që ka marë së tu. Dytën sen, jetë për dëshme, është inspirimi maj malë, bërlogi loqi, papunësia, edhe qëfar do vërsërsi sociale që mundet me kalu që farë do shëqëri pa më parësysh ku je që ka je. Unë e sëtë për inspirëma për teje, për kamermonit, për Fehimit e për gjithë dhe tjerë. Po përshka ki inspirimi nuk është vetëm të një sistemit artistik që mundet me definu, po që ka është më nëndësi, është qaj ndryqimi që asaj jetës të përdiqëm që mundet me kryu që ati inspirim. E qaj është të shumë i madhë se sa inspirimi sistemit artit. Normal, nëse më pyjtë cilë më pëlqen artist prej artist të kaluar, më e thonë është Goja. Po është 1780 në Goja. Po Goja është i pari që, si mbas mentimit tem, ka qenë gazetar artist, i cilë të ka definu kohën e vetë, kohën e inkuizicionit, edhe që ati transformit e inkuizicionit që atëse periude kohën në Spanjë, ku sot që ajo dhunë mënyrë estetike, është alo prezente. Unë jam shqiptar nga Kosova. Për mu që a forme rezistences për qëtë aspekt egzistencial që sa dhe praktikojmë është diqka që ne i takom qëse kulture. Kultura jo në emigrimit është alo prezent.
që emigrant për mu shqiptar janë edhe emigrant krejtë botë. Pra, si emigrant i Vietnamit, Ugandës, emigrant i Brazilit, emigrant i Kinës. Kështë që aja vlerë njërzore o shumë e rëndësishëm. Unë e kom trajtu që atëm përshka këse unë e vetë jam vipi këtë trojeve, edhe nuk mund me qenë indiferent dhe që ati fenomen që është fenomen shumë i lashtë. E, po tash qka ndryshojnë, jonë, që është në anglisht, tools to deal with that. Tash jonë faktikisht mënyrët se si e shprej që atë fenomen të lashtë me format bashkohore. Shumë është më rëndësi që qaj aspekt emigrant, nuk vjen prej komoditetit, po vjen prej vështërsive, i cilët i çdo individ, edhe si pas mes dëshirës edhe iluzionit, i cilët shtyn ty për me vendos, për me shku dika, ose për me ardiko, për me një jetë më të mirë. Se nuk ka emigrant që shkon dika, ose që vendos me shku për shkak që është mirë, po përshka kushteve, shumë kushteve që egzistojnë në një shoqëri, në kom për politike ekonomike shumë tjera, e shty një individ me emigru. E unë nuk mojme qenë indiferent, se njërë që miren me kreativitet, po se qërisht me artë, ose me literatur, nuk mund me qenë indiferent dhe i shoqëris. A ka ndodhë me të cenzuru në i projekt? E ki përfundu, e ki krye dhe të ka cenzuru? Po, dy herë, një herë në Villa Medici, në Romë, e kom jep një projekt, e kam pranu, mandej drejtori galeris ma ka kërku se ka qenë një ekspozit e madhe me Kunelis, me Giulio Paulini, me Alighiero Boeti, me shumë artista tjerë. Projekti im ka qenë raport me kopshtar, që më pas një bugjet modest, edhe që këtë bugjet që kom ma ka njep, mund një kom njep kopshtarve me konsumu që ka ndasht, 8.000 euro, 8.000 euro akumja kopshtarve, po me një kusht që kopshtarët më ndemi marë këtë që konsumojnë, që blenë cigare, që blenë përfarë të sendviqimin në bëhet që atë bërlogë që prodhojnë ata, edhe unë me kryu një kopsht timin me bërlogën e tëve më rende në hapsir muze, edhe hapsir shumë e madhe. Ato e në fillim, i ka pëlqysë ata kopshtarët i prunë për Parisit, Villa Medici është në Romë, e është që një ndër rezidencat e Parisit. Edhe ma dhe më kam fanë që kjo është rego, kjo është shkëqyshëm, po ne po kemi dëshir një vepër tjetër, pse tashu nuk disha arsujem pse. E unë më ndi i kom fanë atyre që une për muaj kom përfundu, une nuk muaj me qështonë të fail, me dështu për shkak Villa Medici, ose ju e ndroni mendimin e rrethorti bashkohor, ose do të me refuzu ekspozitet. Pra që atë qëndrim dhe i vepërës e komarë kategorisht, edhe ata kanë kërku se në Villa Medici kërkur s'ka refuzu ku në ekspozit në historinë në Villa Medici, por në kom thonë se ju e ndroni mendjen në rrethorti bashkohor, ose e pranoj që të vepër që vërën, se kja vepër s'ka pas kërgjo asë në aspekt racial ose ofendimit, ose që ka qenë shumë e pasë, por vetëm edhe në kom thonë që për mu të boshti kurizit i punëtorve t'ju që vijen për Parizit, janë kopshtim, e kopshtim janë, se ata kishin mërenda dhe skulturat e rodenit, për mu cigaret e konsumume për e kopshtarve, është si qika cigareve, ato cigareve të konsumume, janë si skulturat e rodenit. E kështu që për mu ka përfondu edhe ata më ndenë ka kërku nëse ka pas mundësi me konsidur prapë e kumë refuzu. Kjo ka qenë refuzia e refuzio, kjo ka farfon me censure, po une nuk kam dhe është absolut e kesh ku fa kompromisi. Shkak se nëse dështon si individ kreativ, pra bën kompromise, atërë ato më në bosh pasoja, në tarmë përgjësi e dushme pas një qëndrim. Problemi ma malë sot e artisteve sot që existojnë botë është qëndrimi ndaj veprës. Muzika.